Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani ka zhvilluar takim të përbashkët me ambasadorin Filip Riker, këshilltari i lartë për procesin e negociatave në rajonin e Kaukazit, në departamentin e shtetit dhe ambasadorin Michel Carpenter, përfaqësuesi për heshtjen e SBA-s në OSB në Vjenë. Tema e takimit ishte kryesimi i arsyeshëm i Maqedonisë së Veriut në OSBE në vitin 2023, prioritetet dhe mundësi që duhen të shfrytëzohen për të përballur me sfida geopolitike, si dhe përkrahja e shteteve të bashkuara në këtë proces. OSBE-ja duhet të ketë një rol të pashmangshëm, do thoja kyç në menaxhimin, stabilizimin, por edhe në proceset e paqes pas konfliktit dhe ndërtimit besimit në Ukrainë dhe në rajonin OSBE-s më gjerë. Si kryesues i organizatës ne do të punojmë për të forcuar rolin OSBE-s për ta riafirmuar rëndësinë e saj. Vetë sfidat e bëjnë organizatën sot më të rëndësishme se kur, dhe detyra jonë do të jetë ta ruajmë atë dhe të ofrojmë kushtet të përshtatshme që ajo të funksionojë me potencialin e saj të plotë. Bashkëbiseduesit ranë dakord se funksionaliteti dhe roli përfërsuar i OSBE-s si organizatë rajonale e sigurisë është veçanërisht nevojshëm për të mundësuar mbështetjen në teren për përpjekjet për ndalimin e armiqësive dhe ruajtjen e stabilitetit në territorin e Ukrainës. Në takim u rikonfirmua partneriteti strategjik ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe SBA-s, si dhe postulatët të bazë të bashkëpunimit të përcaktuar në dialogun strategjik që u mbajt në qershor të këtij viti në Washington. SBA vazhdon me mbështetjen e fortë për Maqedoninë e Veriut, duke përfshirë mbështetjen për kryesimin e ardhshëm të vendit me OSBE-n.